falënderimet I takojnë Allahut Azza wa Jall, I cili na udhëzoi në Islam, në fen e vetme të pranuar prej Tij, I cili na solli ligje të shumta, adhurime madhështore dhe shtylla të rëndësishme të kësaj feje, na e bëri detyrë haxhin drejt shtëpisë së shenjtë, drejt Qabes së bekuar dhe Mekës së shenjtë. Haxhin e bëri shkak për të fituar xhenetin e Tij, që është vendbanimi I paqes së përjetshme, dhe e bëri atë shkak në pastrimin e gjunaheve. Allahun e lavdërojmë dhe falenderojmë, Atij kërkojmë ndihmë dhe falje, dhe Atij jemi mirënjohës për çdo të mirë. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë veç Allahut, I cili është I vetëm dhe I pashoq. Ai është sundimtari dhe ai është I shenjti dhe ai është paqëdhënësi. Dëshmojmë se profeti jon Muhammed sallallahu alaihi wasallam është robi I Allahut, është I dërguari I Tij, është më I miri që ka fal namazin, që ka dhënë zekatin dhe që ka kryer haxhin e ka agjëruar Ramazanin. Ndërimjet e Allahut, shpëtimi dhe begatit e Tij qofshin mbi të, mbi familjen e Tij, mbi shokët e Tij, prisët e ndritur dhe pasuesit e tyre deri sa të vazhdojë rrotullimi I ditës dhe I natës. Besimtar, ju porosis ju dhe veten time që të jemi të devotshëm ndaj Zotit ton Allahut. Me devotshmëri arrihen mirësitë, largohen fatkeqësitë, rregullohen punët dhe zemrat, falen gabimet dhe gjunahet. Prandaj Allahu, Zoti ju na thot: o besimtar, friksojuni Allahut dhe thoni vetëm të vërtetën. Ai do t'u bekojë veprat tuaja dhe do t'u afal gjunahet tuaja. Kush I bindet Allahut dhe të dërguarit të Allahut, do të arrijë një fitore madhështore. Sa shpejt kalojnë ditët, orët dhe vitet. Pak kohë më parë besimtarët musliman prisnin të muaj të rëndësishëm, muajin e haxhit. Prisnin të adhurim kaq të rëndësishëm, realizimin e kësaj shtylle madhore të Islamit, kryerjen e haxhit në Mekë. Pa shumë prej tyre ishin përgatit me kohë që të ishin prezent në ato vende të shenjta, në Mekën e bekuar, në Qabën, shtëpinë e Allahut Azza wa Jall, të ishin në luginën e Arafatit, të ishin në Muzdelife, në Mina, të prezantonin pra në këto vende ku Allahu Azza wa Jall zbret mëshirën e Tij, faljen e Tij dhe mirësitë e Tij. Edhe sot haxhint janë kthyer me gëzim në shtëpitë e tyre dhe inshallah me lejen e Allahut Azza wa Jall edhe fitimtar me faljen e Tij. Dhe diskutohet që besimtari në raste të tilla duhet të jetë I gëzuar dhe I kënaqur, siç na thot Zoti ynë: "Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un." Thuaj, me dhuntit e Allahut, me mëshirën e Tij, vetëm me këto të gëzohen. Kjo është më e mirë se ajo që grumbullojnë. Besimtar, s'ka dyshim se një prej objektivave dhe qëllimeve më të mëdha të haxhit është realizimi I përmendjes së Allahut, realizimi I dhikrit, I përmendjes së Zotit, por jo vetëm, edhe namazi. Një nga qëllimet që e ka ligjëruar dhe që na ka bërë obligim Allahu Azza wa Jall, faljen e namazit, është që ne të arrijmë të realizojmë dhikrin e Allahut, përmendjen e Allahut. Prandaj thot Allahu: "Wa aqimis salata li dhikri." Ti kryeje namazin për të më bërë dhikr mua, për të më përmendur mua, për të më kujtuar mua. Jo vetëm çdo adhurim prej adhurimeve që na ka ligjëruar Allahu Azza wa Jall, është që ne me to të realizojmë dhikrin e Allahut, të përmendim Allahun Azza wa Jall, që kur mos ta harrojmë Zotin ton. Edhe s'ka dyshim që haxhi pra është I tillë. Edhe kur haxhin të kryejnë këtë obligim kaq të madh, ata urdhërohen ta përmendin Zotin e tyre. Ibn Abbasi, Allahu qoftë I kënaqur me të dy,
ka thënë se njerëzit në kohën e ignorancës, pra njerëzit para Islamit, në Mekasit, në sezonin e haxhit ishin të tillë, pra ata bënin dhe haxh, edhe pse ishin jo besimtar, u kishte mbetur prej fesi Ibrahimit disa çështje të fesë. Dhe kryenin haxhin në mënyrën e tyre, por ishte haxhi i përlyer, i përzier me idhujtari, me adhurimin e zotëve të rrem, dhe Zoti nuk e pranon diçka që është ndyer, e përlyer me shirk, me idhujtari. Prandaj nuk i pranohej atyre haxhi. Megjithatë, ata kishin pra një pjesë të fesë së Ibrahimit alayhis salam që e ruanin. Por gjatë kohës së kryes së ritualeve të haxhit, ata kishin një zakon të keq. Pasi që pothuajse i përmbushnin ato vizitat në vendet e shenjta, mblidheshin në kuvendet e tyre edhe krekoseshin apo tregonin, si më thënë, burrje mes njëri tjetrit, duke thënë, babai im ka pasur shyer njerëzit që vinin haxh, i ngarkonte dhe vetë plotë për plot, dhe pra u jepte njerëzve, i paguante ato shpenzimet. Pra në një farë mënyre tregonin mburrjen se si ata i ndihmonin njerëzit që vinin në haxh në këto vende. Pra edhe këtë e bënin për të nxjerrë në pa figurën e etërve të tyre, prindërve të tyre, përmendnin shumë pra prindërit e tyre. Dhe Allahu Azza wa Jall këto sjelljet e tyre të keqe e ka përmend në librin e tij, edhe e ka korrigjuar, duke thënë: "Fa idha qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra." Pasi ti kryeni ritualet e haxhit, përmendeni Allahun ashtu sikurse i kujtoni prindrit tuaj, madje edhe më tepër. Pra ju kujtoni prindrit tuaj, i përmendni shpesh, kështu e ashtu babai im, kështu e ashtu nëna ime, gjyshi im, e me radhë. Kurse Allahun duhet ta përmendni akoma më shumë. Pra Allahu Azza wa Jall në këtë ajet i urdhëron haxhin që kur ata ti kryejnë ritualet e haxhit, ta përmendin Allahun Azza wa Jall. Gjithashtu thot Zoti ynë: "Wala dhikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasnaun." Vërtet përmendja e Allahut është më e madhe, dhe Allahu e di gjithçka që ju veproni. Përmendja e Allahut është gjë madhështore, që muslimani ta përmend Zotin e tij, thotë elhamdulillah, falënderimi takon Allahut, Allahu akbar, Allahu është më i madh, subhanallah, i lartësuar nga tmetat është Zoti, Allahu. Edhe të tjera thikra për përmendjes së tij, kjo është gjëja më e madhe që bën njeriu dhe gjëja më e rëndësishme dhe më e dashur tek Zoti ynë. Prandaj Allahu na thotë: "Fadhkuruni adhkurkum washkuru li wala takfurun." Prandaj më kujtoni mua, qoftë me namaz, qoftë me lutje, qoftë me dhikr, që unë t'ju kujtoj, pra me shpërbime, dhe me falenderoni mua duke më bindur e mos i mohoni dhuntit e mia. Allahu Azza wa Jall i ka lavdëruar besimtarët që e përmendin atë, kur thotë: "Inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar." Me të vërtetë, në krijimin e qiellit dhe të tokës, në ndërrimin e natës dhe të ditës, ka shenja për ata që janë mendar, që janë të zotët e mendjes. Për ata që e përmendin Allahun, duke qëndruar në këmbë, duke ndenjur ose shtrirë, dhe që meditojnë në krijimin e qiellit dhe të tokës, dhe thonë: Zoti ynë nuk i krijuar kot, i lartësuar qofsh nga çdo emet, prandaj na ruaj nga zjarri i xhehenimit. Pra ka lavdëruar Allahu Azza wa Jall tu ata njerëz që përmendin Zotin e tyre dhe i ka cilësuar si njerëz të mençur. Me të vërtetë njerëz të mençur janë ata që përmendin Allahun Azza wa Jall. Gjithashtu i dërguari jon Muhamedi alayhi salatu wasalam ka thënë: "Unë takova Ibrahimin në natën e Isras dhe të Mi'rajit. Dhe ai më tha: O Muhammed, jepi selam prej meje popullit tënd." Ibrahimi alayhis salam i thon selam ummetit Muhamedit, muslimanëve, dhe tregoi atyre se xheneti e ka të mirë dheun.
të ëmbël ujë. Mirë po ai është djerrin, pra është i pambjell, pra është tokë e mirë, është e gatshme, por pret vetëm që të mbillet. Dhe ai mbillet me subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Pra subhanallah, i pastër nga tmjetët është Allahu. Alhamdulillah, lavdërimi dhe falënderimi i takon Allahut. La ilaha illallah, nuk ka të adhuruar me të drejtë veç Allahut, dhe Allahu akbar, Allahu është më i madh. Këto fjalë që duken të thjeshta, to janë fjalë madhështore, sepse ky është dhikr, përmendje Allahut azza wa xal. Dhe këto fjalë mbjellin xhenetin. Pra me këto fjalë Allahu azza wa xal ja shpërblen njeriu në atë formë që atë pjesë që Allahu i ka caktuar robit në xhenet, që është tokë e hapur, e gatshme, ne e mbjellim me punët tona. Sepse Allahu azza wa xal çdo njeriu i ka caktuar vendin e tij në xhenet apo në xhehenem. Dhe njeriu do marr atë për cilën punon. Nëse ti do të punosh për xhenetin, atë do të marrësh dhe aq sa të kesh punuar për të do të marrësh. Si ajo toka që e ka bujku, edhe shkon, e ka ai tokën, është pjellore, është e gatshme. Edhe mbase e punon. Po dikush mbjell pak, dikush mbjell pak më shumë, dikush më shumë. Edhe kështu profeti Muhammed na tregon në këtë hadith se sa më shumë ne ta përmendim Allahun azza wa xal, aq më plot kemi për ta gjetur xhenetin. Aq më plot domethënë me gjëra që ne domethënë na kënaq Allahu azza wa xal në atë vend panim të paqes dhe të përjetësisë. Profeti jon Muhammed alayhi salatu wasalam i ka porositur shokët e tij që t'i tregojnë rëndësi të veçantë të dhikrit, përmendjes së Allahut azza wa xal. Kështu që një person kur erdhi tek profeti jon Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "O i dërguari i Allahut, veprat e Islamit janë shtuar shumë. Pra veprat e mira, veprat vullnetare, veprat plus, që njeriu nuk po themi obligimet, namazi, agjërimi, zakati, haxhi, këto janë detyrueshme, po vepra vullnetare që njeriu duhet bëj garë, duhet shtoj sa më shumë në to." Pra ai thotë jam shtuar shumë, pra se njeriu ishte si duket edhe plak, edhe i dobët, i pafuqishëm. Nuk kishte mundësi të merrte pjesë në luftë për shkakun, nuk kishte mundësi të merrte shkonte në umra apo në haxh vullnetar, në udhëtime të gjata, të shkojë domosht të përballonte këto vështirësi, apo të bënte diçka fizike të lodhshme, domosht qoftë namazi i gjatë, i natës apo të tjera të ngjashme. Kështu që po i thot profetit Muhammed, sikur t'i tregoj diçka që është më lehtë. Atëherë i thot profeti jon sallallahu alaihi wasallam: "La yazalu lisanuka ratiban min dhikrillah." Le të jetë gjuha jote e njomur vazhdimisht me përmendjen e Allahut. Pra s'ke mundësi ti bësh këto punët e vështira të rënda ti, po është shumë e lehtë që ti thuash la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Pra dhikr vetëm me gjuhë, nuk është e lodhshme, është shumë e lehtë. Kështu që të vazhdoj, pra le të jetë gjuha jote e njohur. Gjithashtu transmetohet se profeti jon Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ai si thot Aisha radhiyallahu anha, gjithmonë ishte në përmendjet Allahut. Pra nëse nuk ishte ndonjë punë, pra nuk ishte namaz, nuk po fliste me dikë, nuk ishte ndonjë punë të rëndësishme, pra ishte si më thon porrin, si themi ne, po kalon koha. Jo, nuk po kalon kohën profeti më të shtyp, po përmendte Allahun. Pra gjatë gjithë kohës vazhdimisht i bënte dhikr Allahut, përmendte Allahun azza wa xal. Aq i rëndësishëm është dhikri, përmendja Allahut, sa që profeti Muhammed i thot një prej shokëve të tij, Muadhit, i thot: "O Muadh, pasha Allahun, unë të dua ty pra. Pasha Allahun, unë të dua ty. Pra të dua për hir të Zotit, pra sepse e pa që Muadhi ishte njëri i mirë, që a vlen ta duash, edhe thot: unë po të porosis, dhe njeriu atë që don duhet ta porosis me gjëra që janë të vlefshme për jetën e tij në këtë botë dhe në botën e tjetër, dhe i thot: "Të porosis o Muadh që pas çdo namazi mos le pa i përmendur këto fjalë, mos le pa bërë këtë dhikr pas çdo namazi." I thot: "Allahumma inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik." O Allah, më ndihmo të përmend ty. Pra duhet që muslimani të kërkojë Allahut ndihmë që të jetë i mundshëm dhikr, sepse edhe kjo punë që është kaq e lehtë, dhikri i Allahut, shumë njerëz Allahu i privon prej tij.
Pra nuk bëjnë dhikr. Neglizhon. Ai rri kot ose mund bëj biseda kot pa lidhje. Në vend që të bëj dhikr, pra merret me këto gjëra. Është i privuar. Prandaj ne kemi nevojë të lutemi Allahut që na mundsoj që të bëjmë dhikr atij. Pra o Allah, na ndihmo të përmend ty. Pra o Allah, më ndihmo të përmend ty. Të falenderoj ty e të adhuroj sa më mirë. Pra kjo ishte porosia e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam për Ibn Mesudin. Po të shohim tekstet e Kuranit, pra fjalët e Allahut në librin e tij apo fjalët e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, do të shohim se e tërë mirësia është në përmendjen e Allahut. Ajo largon stresin, brengat, mërzit, sjell risk të njeriu, kënaqësi, gëzim e çdo të mirë. Edhe e mbulon personin me autoritet edhe hijeshi. Allahu thot: "Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah." Ala bi dhikrillah tatma'innu al-qulub. Ata që besojnë dhe zemrat e tyre kur përmendet Allahu qetësohen. Pra besimtarët e vërtet janë ata që kur përmendet Allahu, qoftë ajetet e Kuranit, qoftë çdo lloj dhikri tjetër, atyre u kënaqet zemra, u qetësohet zemra, u mbushet zemra. Prandaj thot vërtet zemrat qetësohen, kënaqen, stabilizohen me përmendjen e Allahut azza wa jall. Transmetohet në Sunenin e Tirmidhiut se profeti jon Muhammed alayhi salatu wasalam ka thënë: "Atë ju tregoj për më të mirën e veprave tuaja, më të pastërtën e tyre tek sunduesi juaj, më të lartën në grada për ju, që është më i mirë se shpenzimi i arit e i argjendit dhe më mirë për ju se të përballeni me armikun tuaj ku të godisni qafat e tij e ata të godasin qafat tuaja." Ata thanë: "Po, i dërguari Allahut." Ai tha: "Përmendja e Allahut. Në krye gjithë punëve të mira është dhikri i Allahut, përmendja e Allahut azza wa jall." Prandaj lutemi Allahut të na bëjë mirënjohës ndaj tij dhe të na bëjë për atyre që e përmendim atë vazhdimisht e të jemi të penduar të përulur para tij. Allahut azza wa jall i lutemi të japi mirësi dhe begati në librin e tij, në sunetin e profetit tij Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe me ajetet e tij. Me këtë që thash, i kërkoj falje Allahut azza wa jall për mua dhe për ju. Kërkoni falje sepse ai është falës dhe mëshiprot. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Profeti jon Muhammed alayhi salatu wasalam në një hadith na thot: "Mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuruhu mathalu al-hayy wal mayyit." Shembulli i atij të cilët e përkujton Zotin e tij dhe atij që nuk e përkujton është si shembulli i të gjallët me të vdekurin. Pra kush e përmend Allahun, ai është i gjallë. Kush e harron Zotin e tij, ai është i vdekur, edhe pse jeton. Është i vdekur sepse jeta e tij nuk ka vlerë, nëse ai nuk përmend Allahun azza. Edhe kështu që besimtari vazhdimisht duhet ta përmend Zotin e tij. Edhe është shumë e nevojshme, shumë e rëndësishme dhikri i Allahut vëllezër. Nuk është gjithë diçka që po e bën mirë apo s'e bën mirë. Ai sa thot një nga dietarët e Islamit thot: "Çështja e dhikrit përmendjen e Allahut azza wa jall ngjason me çështjen e peshkut, i cili nëse ndjen zjerr në tokë ku nuk ka ujë, ai shkon drejt vdekjes. Pra edhe ne nëse nuk zemra jon, shpirti jon, nëse nuk e përmendim Allahun azza wa jall, pra i ngjason sa gjendje së peshkut i cili nuk jeton dot pa ujë. Edhe besimtari nuk jeton dot me besim pa dhikrin dhe përmendjen e Allahut azza wa jall. Ktu inshallah në këtë pjesë të dytë të hutbes do përmendim disa dhikra kryesor ose dhikrat më të rëndësishëm. Pra, si mund ta përmend muslimani Zotin? Si duhet ta përmend? Me çfarë ta përmend? Çfarë dhikri të bëj unë? Mund thot dikush. Në krye të dhikrit të Allahut ose të përmendjes së Allahut azza wa jall është libri i tij, Kurani fisnik. Sepse Allahu e ka cilësuar të tillë Kuranin dhikr. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ne kemi zbritur dhikrin. Pra dhikrin, tu Allahu e ka fjalën për Kur'anin, pra dhikrin përmendjen. Dhe ne do ta ruajmë atë. Dhikri më i mirë është leximi i Kur'anit. Do të bësh më shumë dhikr Allahut, do ta përmendesh Allahun më shumë, në mënyrën më të mirë, lexo librin e tij, edhe ky është në krye të dhikrit. I dyti i dhikrit i rëndësishëm është salavatet për profetin ton Muhammed. Pra të themi salavate sa më shumë
ndaj profetit Muhammed. Namaz e kemi me detyrim. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, deri në fund. Sa herë që përmendet emri i profetit ton, e kemi sa herë që përmendet emri i profetit ton Muhammed, themi gjithmonë sallallahu alaihi wasallam. Por besimtari dhe në mënyrë të lirë, sa herë kujtohet, duhet të dërgoj salavate për profetin ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sepse nëse ne dërgojmë një, pra dhe kjo është lutje për profetin ton Muhammed, Allahu na i shpërblen ne 10 fish, me 10, edhe ky është një nga dhikrat më të mirë. I treti dhikër janë dhikrat që lidhen, pra si më thon, të përcaktuara, siç janë dhikrat mas namazit, 33 herë subhanallah, elhamdulillah, Allahu akbar, apo siç është dhikri kur dalim nga shtëpia, kur hym shtëpi, kur hym xhami, kur dalim nga xhamia, dhikrat e mëngjesit, dhikrat e mbrëmjes, dhikri i udhëtimit, kur hajm ushqim, kur pim diçka, kur mbarojmë, të gjitha këto që janë dhikër, pra ka nevojë që ne të përmendim Allahun, Zotin ton, kjo janë nga dhikrat më të mira dhe gjithë duhet i kushtojë rëndësi besimtarit. Pra siç lexon Kur'anin, siç dërgon salavatin mbi profetin Muhammed, kitë parasysh dhe këto dhikra, mëngjes mbrëmje, ta përmend Zotin e tij dhe në gjithë këto rastet që ka dhikër të përcaktuar. I katëri domthonë dhikër më i mirë që është istighfari. Al istighfar, kërkimi i faljes Allahut. Thush astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. I kërkoj falje Allahut. Profeti jon Muhammed sallallahu alaihi wasallam vetëm në një ulje të vetme, ndërkohë që rrinte me shokët e tij për biseda të ndryshme, shokët e tij ja numëronin 70 herë apo 100 herë që thonte astaghfirullah. O Allah më fal. Profeti Muhammed, që Allah ja ka fal gjunahet që kanë kalu dhe atyre që do të vinin. I kërkon të Allah të zëjën falje, dhe na porosit ne shumë. Gjithashtu Allahu azza wa jall thot Kur'an, "Faqulu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Thash, kërkoni falje Zotit tuaj, sepse ai është falës. Yursilis samaa aleikum midrara. Ai u zbret shi të vazhdueshëm nga qielli. O yumditkum bi amwalin wa banin, dhe ju shton ju pasuri dhe fëmijë. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ju bën ju kopshte të boshme dhe lumen, pra ju jep bollak. Pra istighfari është shumë i rëndësishëm dhe ky dhikr vëllezër. Që me të Allahu na fal gjunahet, me të Allahu na sjell bollak, begati, mirësi në këtë botë dhe na shpërblen në botën tjetër. Ne nuk duhet që ta neglizhojmë këtë dhikr. Astaghfirullah, her pas here, astaghfirullah, i kërkojmë falje Allahut azza wa jall. Dhe së fundmi është dhikri ose përmendja Allahut apo duaja e lirë, pra e pa përcaktuar. Çdo tesbih, pra subhanallah, çdo falënderim, elhamdulillah, çdo tehlil, thënët la ilaha illallah, çdo tekbir, Allahu akbar, çdo fjalë që thot la haula wala quwata illa billah, çdo lutje, çdo dua për nevojat tona të kësaj jete dhe dëshirat tona që kemi t'i arrijmë për në botën tjetër, janë prej dhikrit të rëndësishëm që besimtari nuk duhet të neglizhojë. Elusim Allahun azza wa jall të bëjë për atyre besimtarëve, të cilët e përmendin Allahun shumë, të fitojnë me shpërblimet e Allahut azza wa jall. Allahu azza wa jall ne na urdhëron në librin e tij të dërgojmë salavate i profetin ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kështu që e lutem Allahut azza wa jall ta begoj Muhamedit, familjen e Muhamedit, pasardhësit dhe bashkëshortet e tij, ashtu sikurse e ka bekuar familjen e Ibrahimit alayhi salatu wasalam. Gjithashtu i lutim Allahut azza wa jall që kënaqësia e tij të jetë mbi mëkëmësit e tij, profetit ton Muhammed, të drejtë Ebu Bekrit, Omerit, Osmanit dhe Aliut dhe mbi gjithë shokët e tij. Elusim Allahun azza wa jall që të japi Islamit krenari dhe muslimanëve, ta mposhtë, ta zhdukë idhujtarinë dhe idhujtarët. Elusim Allahun ta mbrojë fenë e tij Islamin, ta bëjë këtë vend të sigurt, të qetë, me pasuri, me bollëk dhe tërë vendet e muslimanëve. I lutemi Allahut azza wa jall me mëshirën e tij të na ndihmoj, të rregulloj tërë çështjet tona dhe mos na lejë të mbështetemi në vetvetet tona për asnjë çast. I lutemi Allahut azza wa jall ta rregullojë gjendjen e muslimanëve kudo që janë dhe i lutemi Allahut azza wa jall që gjithë ata që kanë qëllim të bëjnë keq vendit ton dhe vendeve të muslimanëve, kurset e tyre t'ia hedhë mbi ta dhe planet dashakëse t'ia kthejë mbi ta. I lutemi Zotit të botërave të plotfuqishmit. Gjithashtu i lutemi Allahut azza wa jall na i pranoj për nesh veprat e mira, ai është dëgjuesi gjithdituri dhe ai është që pranon
pendimin. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.